Bizneset shqiptare cilësojnë taksat e larta dhe korrupsionin e zyrtarve si pengesat më të mëdha në aktivitetin e tyre. Anketa e ndërmarrjeve e zhvilluar nga Banka Botërore, BERSH dhe Banka Europiane e Investimeve analizon përgjigjet e 377 kompanive vendase të shpërndara në të gjithë sektorët e ekonomisë. Raportit me administratën tatimore është thembra e akilit për klimën e biznesit në Shqipëri, me 36.1% të bizneseve që deklarojnë se kanë pasur të paktën një kërkesë për rishfet. Një në tre firma deklarojnë se është e pritshme nga ana e tyre të bëjnë dhurata zyrtarëve për të zgjedhur punë, ndërsa 43.4% e quajnë korrupsionin pengesë madhore. Sistemi gjyqësor mbetet një plagë e hapur për biznesin, së bashku me informalitetin e lartë dhe rrjedhimisht konkurrencën e pandershme, ndjekur nga forca punëtore e paspecializuar dhe vështirësitë në përfitimin e një kredie nga sektori bankar. Ajo që habit nga ky raport, veçanërisht për periudhën kur është shkryer anketa nga janari në maj të këtij viti, është fakti se kriza politike shihet si një ndër pengesat më të vogla, madje me një ndikim negativ më të ulët se vendet e tjera të Europës dhe Azisë Qendrore.